Përshëndetje shikues të nderuar nga studia televizionit Syri, me mua Besim Laci në emisionin Rasti këtu në Zvicër. Mendoj që çdo gjë në këtë botë ka origjinën dikun, fillimin dhe rënjet e saj. Ashtu si një pemë, edhe njeriu ka rënjet diku për të zhvilluar dhe jetuar një jetë të gjatë. Ne gazetarët dhe moderatorët, por edhe gjithë shqiptarët në emergjim kemi televizionin Syri me rënjë të shëndosha për të ecur bashkërisht. Sonte kam derën dhe kënaqësinë të jem me Shaban Halitin dhe Dan Kusumin, aktivist për çështje kombëtare dhe punëtor në shumë aspekte. Me fol, me prezantu ta se kush janë, na merr shumë kohë, kështu që po kalojmë drejt në temë dhe pyet dëshirojna mirë se ardhi. Mirë se erdhët. Mirë se gjenë, faleminderit për ftesën. Sigurisht nuk është hera parë njerëz ka të rëndësishëm të janë në televizionin Syri, kemi qenë edhe më herët, po tash në pak një verzion më ndryshe. Pra të nderuar shikues, tema e emisionit sot është aktualiteti në vendlindjen dhe brengat të migrantarëve. Siç e dimë, ne shqiptarët, edhe pse jetojmë dhe veprojmë jashtë vendit, kemi shumë ndjenja dhe sytë dhe mendjen e kemi në vendlindje apo në trojët shqiptare. Në këtë aspekt për Kosovën momentalisht një situatë kaotike dhe e papranueshme për mërgjimtarët, edhe pse na që jetojmë këtu në Zvicër kemi kontakte dhe asnjë s'është i kënaqur me çështjen e saj. Po fillojmë me Shaban Halitin, zotëri, edhe një herë mirë se erdhët, faleminderit që pranut ftesën me qenë pjesë e televizionit Syri. Si e shpjegoni situatën aktuale politike në vendlindje? Faleminderit për ftesën, e mirë se ju gjetëm. Po, situata politike në Kosovë momentalisht na po shohim gjithë dhe posaçërisht ne si mërgjimtar ka që jemi shumë brengosur me gjendjen aktuale të situatës politike në Kosovë. Për fat të mirë jemi të lirë, nuk jemi në okupim që kemi qenë, po megjithatë situata politike është shumë e prishtë dhe për ne si mërgjimtar, po flas për mua personalisht, është gati e pa kuptimt edhe e pa akseptueshme se kaq gjatë edhe me gjitha mundësitë që i ka jenë partitë politike në Kosovë, populli i Kosovës e meriton një politikë edhe një udhëheqje më të konsoliduar edhe më të përgjegjshme. Sakt, e vërtet, ne mërgjimtarët bile presun më shumë, gjithmonë kënë qenë po edhe më mirë. Po kthehemi te zotëri Dan Kusumi, edhe ju faleminderit që pranuat ftesën, më qenë pjesë këtu në këtë emision, cilën pja kushtojmë pak sa mundemi edhe vendlindjes, a mundesh me thonë pak a shumë personazh ky ngërsh politik në Kosovë sot? Faleminderit për ftesën fillimisht dhe do të kisha dëshiruar dhe urrëqe herëve tjera të marrim ftesa që të vinë dhe të flasim për gjëra më prosperuese, duke pa vendin tonë që po prosperon, që po ecë përpara, që po ecë drejt sukseseve, sepse ne si mërgjimtar gjatë gjithë kohës sa jemi si gjeneratë e 2 e 3 këtu në gurbet, jemi munduar që ta shkrijmë edhe atomin e fundit tonë, që ta bëjmë më të mirën për ta dhënë për vendin tonë, për vendlindjen tonë. E shumë pak kush ka besu që do të arrijmë të bëjmë edhe shtet, kur e dim që një okupim 100 vjeçar ka qenë diçka e pa imagjinueshme në këtë kohë kur në botë gjeopolitika shihet se do thotë nuk jemi ne shqiptarët vetëm që frymojmë në glob, ka shembull popull si kurdët me mbi 30 milion sa janë banor, shpërndarë në për shumë shtete, po sikur ne, po që nuk e kanë shtetin e tyre. Pra jemi me fat që në kohë të dur, moment dur, kemi pas njerëz që kanë ditë në pri fillimisht revolucionit e protestave, më në fund edhe kryengritjes armatosur për ta heqë, zgjedhën prangat për ta fituar lirinë. Dhe sot në këtë ditë, në ardhmë në pyetje me debatu për ndërçe politike, kjo nuk na falet. Nuk na falin herojt, nuk na falin dëshmorët, gjakun tyne, nanat tona, motrat tona, nuk na falin. Ti shohim mbi 49 herë të shkohet në kuvend.
edhe të mos arrijë me konstitu kuvendin, po me kamër e vllaja në lufta, e shohin si konkurent opozitën ose kundërshtarin politik, apo si e shohin ata? Në momentin që i ke fituar zgjedhjet, je i pari, i ke mandatet e tua si për ta formuar, ta konstituar kuvendin. Nuk arrin që një kandidat yti t'i kaloj, të fitoj besimin, sepse nuk është pak një krye kuvendar në raste specifike, por mungon edhe e zaventson edhe presidentin e shtetit. Dhe këta thonë, është lehtë, duhet votohet kalohet. Jo, krye kuvendari duhet jetë person unifikues, një person i cili i përfaqëson gjithë, që nuk ka qenë person konfliktuos. Nuk i kalon zgjedhje tjetrin, propozoi tjetrin. Të tjerët i kanë ofruar, i kanë thënë, o zotëri, zgjedheni dikë tjetër, ne e votojmë, po jo ministra që i ketë përfolur, që do të flasim më pastaj. Ky ngërç pra është bërë për shkak kokëforcisë idiote, po e them këtë nga mlefi, sepse në moment që nuk kalon 3-4 herë, 49 herë more vëlla me shku aty më të bukur populli sy e vesh duke shikuar nga ju dhe mos ne bën, kjo është e pafaqshme. Po është diçka shumë trisht, sidomos për mërgjimtarët që tashmë janë edhe në vendlindje për pushime, cilëve i doqërojnë pushime të këndshme. Kam dëgju vetëm ankesa, ku në fundit disa po thojnë një shtet pa shtet, sot që pasi që jemi edhe live, ju kisha lutë edhe të gjuhëse shikues tanë të na shkruajnë, na dërgojnë edhe foto për momentet që janë në Kosovë, si po kalojnë, si kanë pakët ngërsh politik, muna me thonë, edhe çka pju mungon, çka po vrejnë, çka po shihni të keq ose të mirë, se në fakt po shihet gjithçka, po ata kanë mundësinë na inkuadruan përmes komenteve, mesazheve të ndryshme. Na gjatë pjesëve të emisionit mund t'ja lexojmë. Kemi jo vetëm një shtet, po kemi 2 shtete tashme, me shumicë shqiptare. Po ta shohim të armën, kjo kokëforcia ju që përmendet. Ka diçka që neve na kalon këtu, në këtë pikë ku jemi tash. Po kthehemi zotri Shaban Haliti. A mundesh më thonë cili është problemi i deputetëve që edhe pas rekord tentimeve nuk po mund të zgjedhin të parën apo të parën e kuvendit? Po unë mendoj se megjithse nuk duhet i shkarkoj deputetën nga përgjegjësia të cilin e kanë marrë, sepse populli ju ka dhënë, secili deputet i ka dhënë besimin për ta përfaqësuar dhe për të formuar institucionet, jo për të bojkotuar apo për të neglizhuar gjitha anëve, po them pa dallim, gjithë deputet, gjitha partive politike, cilët janë pjesë apo duhet të ishin pjesë e kuvendit tashëm të Kosovës. Po unë nuk mendoj që deputetët e kanë problemin kryesor e kanë interesat e pakuptimta të partive politike. Sepse partitë politike, si vetëvendosja, si ish partitë opozitare, se tash po thojnë nuk jemi më opozitare, pas zgjedhjeve dhe kanë një arsye me thonë, mirë po arsyet nuk i shkarkojnë nga mos puna dhe nga mos konstruktiviteti i themelimit të institucioneve. Dhe me thonë, faji është jetim gjithherë, secili i gjuhën fajin tjetrit, mirë po përgjithësia është e barabartë e të gjithëve, sepse populli ju ka dhënë votën, edhe ati që ka marrë vota më pakti, edhe aja ka një përgjegjësi me kontribu në themelimin edhe konstruimin e institucioneve shtetënore, sepse çdo vonet, çdo ditë kushton, edhe politikisht, edhe ekonomikisht, domethënë këto gjëra nuk kompenzohen për një kohë të shkurt, edhe ne si shtet i ri i posaformuar nuk kemi luks me stërgjat themelimin e institucioneve që fatkeqësisht na kanë ndodhur edhe tjera herë, jo vetëm tani. Mirë po tani për tani me politikat globale si po zhvillohen me lohatjet politikave globale, Kosova nuk e ka luksin e pritjes të pakufishme themelimit të institucioneve qëndrueshme, po tham. Ka shumë reagime nga gjitha anët, mund me thonë. Po këta deputet nuk e shohin, apo nuk e din, apo ç'ku është problemi? Pse këta
Sepse secili deputet ka përgjegjësinë e vet, tashmë, pas që ka marrë votat. Mendimi im është sepse deputet që është edhe pak e arsyeshme, janë lojal ndaj partisë politike dhe partia politike ka thonë, më thonë tash, megjithëse jemi në demokraci, pak deputeti duhet të ketë edhe mendim të vetin, jo vetëm që ka thot lideri apo partia, mirë po duhet të ketë edhe mendim dhe duhet të ketë guxim, thot hej, ka dalë se këto gjona nuk shkojnë pa fund. Domthonë edhe një deputet i vetëm mundet me insistua edhe mundet me startua me një ndryshim, po ashtë friga, ashtë komoditeti, po thamë një pjese, edhe kemi arë këtu ku kemi arë, për fat keq. Po nëse një kontratë punën në shkundë, më ti duhesh me kry punën, cilën e ke nëshkruar, e ke pranuar detyrë. Për formimin, po ose nëse është për një firmë, për me vazhdu procedurën, me vazhdu prodhimin, edhe këta nëse kanë dalë dhe janë votu, për du të me bëjë diçka, ose me votu, ose ka mënyra tjera, domethënë çështje kushtetuta i ka disa çështje që ja mundson edhe deputetët me vendosë edhe me bë me punu. Fatkeqësisht mungon kuraja edhe vullneti edhe patriotizmi, po them këto, pa hezitim hiç se një deputet që ka pak patriotizëm në vete, ai nuk prit pafund çka po bojnë tjerë apo çka po thot mendimi i një partie. Po, du të thot, hej, ka dalë se edhe unë e kam fjallën teme edhe nuk shkohet kështu. Të më onë iniciativat edhe për i deputetve mungojnë të gjitha partive, se më u bu 4-5 vetë të paktën, edhe me insistua në një ndryshim çfarë do forme të qoftë, se tash ato nuk arsetohen as një veprim i cili nuk po qënë të zgjidhja, nuk arsetohet sat për sat. E kur cilës parti? Në mujnë ato po i gjuhin njona tjetërës, gjithë kanë faj. Faj është i përbashkat. Edhe këta që votojnë, për ata që se votojnë. Për ata që se votojnë. Gjithsesi, sepse përgjegjësia është e barabartë. Edhe mundësia me ndryshue, se cila parti e ka një mundësi nëse dënë, nëse ka vullnet, edhe nëse dënë vendin e vetë, edhe e respekton votën e popullit, edhe din rëndësin për çka u votuaj me një aty, se cili mundet me kontribu pozitivisht. Unë për vete, falë vetë, nëse kësha unë për vete, po t'isha në pozitën e mos qofsha kur, në pozitën e dikuj që nuk e kam kalu 29 herë, unë për vete në t'isha ardhë marre 50 herë më votuar. Sepse nuk ja vlerë, nëse 29 herë kanë thoni jo, 50 herë po kaloj, unë nuk përfaqësoj se kuvendi rrjedh qysh prej Romës lashtë, dhe më në kuvendi është kuvend. Më vonë, me jemi mësodhën kuvend burrat, kur është kuvenduar, gjithmonë është duhet me lëshu penjën e onë, edhe me arrit një marrëveshje, një ujdi për me ra nga zilva, një ujdi me kalu. Nuk po kaluat 29 herë, ajo është qelës, po të kalzo që s'kalon. Kryenësia nuk është jetime, kryenësia ka emën, nuk po e dojnë me gjetë të zgjidhjen, sepse në momentin që duan zgjidhje, e propozoj një kandidat tjetër, sepse pasi kur po i hyjnë gjitha ata tjerë, 29 asaj janë deputet tjerë. E mërojnë një tjetër, sepse nuk është me pa bekshëm tjetër si tjetër. Edhe parti tjera kanë thënë, ne e votojmë dikë tjetër. Po jo ministrat cilët janë përfolur për afera, korruptive, për skandalet të tjerë. E mërojnë dikë tjetër. Kalon kjo punë. Po, këtu është i nati. Nëse lejot Vetëm pak se kemi një problem teknik me mikrofonin, derisa regjia na rregullon. Vetëm një minutë edhe vazhdojmë prapë. Ndoshta ka mundësi edhe të ju. Sepse po me mikrofonin ashtu është edhe më mirë. Apo edhe na ndodhin këto gjëra kanë njerë që vetëm pak. Paska rakjo. Po, vetëm pak. Paska rakjo. Unë, po, kur t'jena live, mund me ndodhë kësi gjëra, po ndodhin edhe në parlament. Po, probleme teknike janë të arsyeshme. Ndodhin. Po. Po, çështja që e përmend Dani, do të thonë me lëshu pe, okej, po në rregull është.
Unë po them tash se na sot kemi unë për veti, po them ku marr me thon mendimin tim, se jam Po tjetër, shumë zonave, po sot jam si individ me shqyrtue gjendjen aktuale politike në Kosovë dhe faleminderit për ftesën e mundësinë. Mirë, po do marr mendimin tim bëlla. Lëvizja vetëvendosje me ndërrimin e munët, po, krejnë rregull është. Mirë, po unë nuk e fajsoj patjetër pse s'pindron kandidatin, sepse ka parime. Është gruaja më e votueme, por ata ka qenë një ministre e suksesshme, mirë, por Edhe pja mundson kushtetuta. Edhe pja mundson kushtetuta, domthon ka parime. Mirë, po unë për veti vet Albulena Haxhiu nuk e arsyetoj. Se për shembull, po t'isha unë në vend Albulena Haxhiut, se ajo 49 herë nuk u votua Albulena, u votua metoda e votimit. Domthon ajo është veç si emën i përmendën, po këta janë të votuar që 49 herë për metodën e votimit psheft, jo për që e kanë filluar gjithë Po, si e lejon kushtetuta. Po tash kushtetuta, ata shqyrë zotit e kanë ndokët edhe një kërkesë në tavolinë gati, edhe nga presidentja, nashta inshallah dalin me një vendim që me pas konsekuenca, se deri sot s'ka pas. Ka thonë edhe një afat një mujsh, shtynë edhe një muj, po që ka ndodhë mas një muj, kushtetues janë nuk ja u ka definuar fatkeqësisht, po them. Mirë po, unë po t'isha në vend Albulena Haxhiut apo kush do qoftë që u përpozua për kandidat i kuvendit, une nuk do të kisha kurfar fuqie me prit pa fund, kurse shoh vendi jam që po vuan. Apo kupton? Unë kisha thonë jo, falënderit për vetëvendosjes, falënderit për i gjithëve që më kanë propozuar, më kanë dhënë këtë respekt edhe këtë besim, mirë po, unë nuk duhet me qenë Çfarë se ndodhë edhe të tjetëri kandidat. Institucioneve. Këta po thonë se mund me ndodhë edhe të tjetëri kandidat, nuk është vetëm të kjo. Mundet me ndodhë, po nëse kjo kish marrë këtë hapë, do më thonë, topi zhjuar komplet në anën tjetër. Edhe kjo kish fitu pojena pozitive, se e boni një gjest edhe partia, trimërie, edhe partia, po edhe pjesa tjetër nuk mujnë pa fund me thonë jo këto, se është e pa drejt, edhe pa moralshme. E këtë hap mu mbrengos, pse nuk e merë zonja Haxhiu këtë hap, me thonë, unë tërhiqem me gjithë dëshirën për me qenë kryekuvendare, me gjithë respektin që jam nominu, po unë nuk du me qenë pengesë e institucioneve të Kosovës. Shumë. Ka deputet të rinë, nuk po thamë se shumica, po disa të rinë, dhe shpresa është shumë e madhe të deputet të rinë që zgjedhen ose për herë të parë kështu. A jeni të zhgënjyn me këta deputet të rinë? Përgjithësi pa dallim partive, pa dallim për besë jemi mësu, ne jemi gjenerat që jemi rritën në kohë diktature, kemi pas politikan që i kemi njoftë me gjitha bëmët që i kanë bo, me gjitha domët që i kanë bo popullit e vetë. Po pas lufte jemi mësu me pa dhe politikan që do thot kanë bo shumë për vendin, e kanë bo luften, e kanë bo paqen, kanë ndërtu institucione, kanë ndërtu shtetin, kanë bo, do thot, infrastruktur rrugore, institucionale, edhe jemi mësu me i pa me i njoft me emna. Tash va gjysën, as nuk për një njeri me emna, as nuk shenë televizor, nuk e dikush që ka përfaqëson një cilës partio deri sa nuk deklarohet. Prandaj nuk është me deo mos që pa tjetër duhet vinë tri se ata sjellin diçka të re, sepse tek e funit unë kam qenë kundër që të përfshihen në jetën politike ata që i kanë shërbyer një sistemi që ne e kemi luftuar, për ndryshe këta që kanë ardhur që nga pas lufta nuk i konsideroj të vjetër e të hargjuar, tek e fundit ai që është i lodhur, ai tërhiqet vet, i vjen mosha e pleqërisë, pensionit, ik vet. Jam për tri, por që sjellin diçka, që janë dobiprurës, por jo me demos ta sjellësh aty një ri se e zë një vend dhe do të jetë profesionalisht i ngritur. Të vinë edhe me ndryshime, jo edhe me mosh. Pikrisht për ata po them, kur vjen me përgatitje qoftë profesionale, qoftë shkenca politike, qoftë drejtësisë, ekonomisë, i sjell mirë edhe parti, sepse kur emërohet nesër në një dikaster, në një sektor, qoftë në ekonomi, qoftë në drejtësi,
është e jep kontributin e vet. Jo, kemi këtë kohëve të fundit e shohim, për shembull, ministri i ekonomisë interpreton ligjet juridike, do thotë në vend se ta bëj ministri i drejtësisë, merret krejt ministri i ekonomisë e jahus me temel krejt atë qohet. Pastaj gjykata e apelit do thotë jo, thotë nuk qëndron kjo çka e ke thonë, dhe qohet thotë jo s'keti drejt, e kundërshton edhe gjykatin. Këtu po bin kundërshtim, do thotë këta sipas meje, gjithmonë sipas meje, që kam arrit me pa, atë institucion që se kanë kap, sepse këta kanë shku në atë sistemin kap që ka të mujsh, kapi gjitha. Ato që se kanë kap vetë vendosja, do thot atë nuk e konsiderojnë miqësore, e konsiderojnë armiqësore, e konsiderojnë që kundra tyne. Kur dele thot një vendim, një verdikt, e jep një aktgjykim që ju shkon për shtati, aha, në rregull, sa po e thot në ryshe, aha, do thot nuk pa e Dikuj s'pi konvenant, më thonë kjo. Po, sot realiti ju jeni edhe aktiv që nga edhe paralut ju të dy, në fakt, po kur jemi të opozit, se cila po ankohet për kapjen e shtetit, të mon, të këtat më herët që nga pas lufta, tash pozita, për shembull, Lëvizja Vendosje ka akuzu që është bërë kapja e shtetit nga ana e tashme opozitës, ndërsa e njëjta po ndodh edhe tash kur opozita po thotë se është bërë kapja e shtetit. Të më thonë, a mundesh me na tregu si e shet ti? Po, këtu faktikisht politika, nështë na jetojmë që një kohë gjatë në një shtet demokratik ku funksionon politika pak më ndryshe, edhe kritikat edhe konkurenca bëhet pak më ndryshe në politikë. Te ne jemi mësuar me këto zhurma edhe me këto akuza e kundër akuza. Fatkeqësisht këto janë hala në tavolinë edhe çdo ditë ndëgjojmë njëjtat gjëra që janë bosh tepër të mërzitshme edhe për popullin edhe për veshjen e njeriut si në media, si në për rrjetet sociale. Faktikisht, lëvizja vetë vendosje ne dim si u formu një lëvizje e cila në fillim i ka kundërshtuar vendimet që ajo ka konsideru se po bon vendimet dëmshme në kurriz të shtetit Kosovë qysh atëherë, si lëvizje e vogël. Edhe me atë adoleshencën e vetë i ka fillu me qëto akuze dhe ka pas mision që gjën. Mirë po, fatkeqësisht këto po vazhdojnë edhe së dhe kësaj dite, e që është hala me keqja, partitë politike, cilat kanë qenë shtetëformuese e partia e dalën nga lufta, të gjitha kanë rënë grackë edhe këtyne, edhe këta me adoleshencën e tyne të para 15 vjetë sot po veprojnë. Këto gjona që flitën sot, këtë janë të vërteta. Kapja e shtetit, tish pushtetit është dhe vërtet. Kapja e pjesërish me këtij pushteti sa ka mujt, si dha dhe Dani, edhe kjo është ka diçka të vërtet. Cilla ma shumë e cilla ma pak. Dilema s'ka se secili pushteti është filozofia e pushtetit është me marr pushtet. Po jo me edhe po jo me kap, po. E tash kush ka mujt me kap më herët, çysh po duket ata që kanë kap më herët po mujt me majt një pjesë hala, spilshojnë. Këta tjerë po mundohen mi çka prej tyne me kap vet, është e vërtet, e që aty është lufta më e madhe politike, e cila nuk lën vendin me ecë përpara. Zgjidhja është definitive nëse gjyqësia dhe prokuroria veprojnë drejt. Tash akuzat herët këtyne, herët atyne, cili merr një vendim kundër tjetrit, faktikisht mendimet janë njëjta. Këta po thojnë e kanë kap prokurorin, ish partitë politike, opozita e kalume, këta kushtetuesën, këta po thojnë kushtetuesja dhe gjykata s'po veprojnë ç'ish duhet. Tash edhe bjerin fije. Po ku qëndon problemi, opozita tash, po sipas juve, problemi opozita thot haptas që është duke mbrojtur interesat e ushtrisë lindore të Kosovës dhe krerët e saj, para gjykatës që domethënë tash speciale në Hag, opozita e ka gjetë si pretekst apo siç mendoni ajo po thotë që ajo është një akuzë e cila, domon një akuzë edhe kundër akuzë e cila nuk do të duhej sa të jetë tavolinë hiç. Sa është një tragjedi që na ka ndodhur neve mas lufte, tragjedia më e madhe që na ka ndodhur neve si shtet është krijimi i gjykatës speciale.
Po është kriju tashmë ajo, është bë temë së temë. Masi u kriju, ajo gjykat na peshofmi që ajo absolutikisht nuk është të vepruar në mënyrë neutrale. Faktikisht ka filluar krejt për diçka tjetër sen, o kthy krejt një krah tjetër që definitiv ka më na dëmtuar shumë, a dënohen ata individ, as dënohen absolutikisht si individ, si për familjar është shumë dhimbje e madhe, mirë po çështja kombëtare shumë e madhe se tyne. A neve ka më na dëmtuar shumë kjo gjykat. Çfarë naiviteti kanë pas atëherë kur e kanë themeluar, çfarë bindje jo s'po bën ndryshe, për mendimin tim është kish bën edhe ndryshe. Zoti Kosumi, edhe është një skandal, mirë po inshallah ju keni një qendrim përfundon. Po, pikërisht lidhur me këtë do doja unë të ndërlidhem. A është ndashur apo nuk është ndashur këtë se e dim. Është e pafalshme dhe do të na kushtoj ranë qëndrimi i klasës politike, asaj që e ka marrë pushtetin që këto 5 vjet dhe që me hile e ka kap peng shtetin edhe tani, nuk do t'i falet, sepse ti lësh nën mëshirën e fatit një drejtësie e cila vetëm drejtësi nuk ka me prodhue, sepse ta dënosh njeriun si individ, jam okej, i ke argumentet në tavolinë, pas ke bon këto krime, pas ke ushtru këtë dhunë në këtë person, në këtë individ, në këtë ndaluar, jam dakord. Li vajsoni pozitën tashme, partijin e cila nuk ka votuar se kon kontra kësaj. Por shikoni gjë. Jo, vetëm ta shoj deri në fund mendimin. Por këtu nuk bëhet fjalë për person. Këtu bëhet fjalë për grupi përbashkët kriminal, do më thonë organizate përbashkët kriminale. Nëse një organizate përbashkët kriminale ta paska drejtu luftën, paska arrit me ba komplet universin, me të ndihmue edhe me ahedh bombat një shteti që ka bon, do më thonë, pastrim etnike, ka bon masakër edhe unë në Kosovë, kanë arrit ata djemë me ba për veti. Arritëm që mos më u fut ushtria qëllimtare që me kohë si organizatë terroriste, kur Basen Adem i thot Gilbardi, atëherë thot jeni organizatë terroriste, ky i arreta ulin, thot jemi liberation, thot jemi gati për me vdek, sepse jemi të luftu për liri. Edhe mo qut ashtë me lan shteti, me lan ata djema tja, ata burra, të mirë, që nuk paguën me asnjë çmim, me lan, do më thonë, pa mbështetje institucionale, pa ndihma, me lan pa mbrojtje, është e dëmshme. Pse? Sepse ne kemi argument që shi mbrojti Kroacia njerëzit e vetë, që shi mbrojti General Ademin, Rahim Ademin, që shi mbrojti Gotovinën, që shi mbrojti Kroacia, i mbrojti me çdo çmim, sepse tha kemi luftuar në vendin tonë, na ka sulmuar një Serbi. Edhe ne nuk kemi kalu kufirin, asnjëherë s'jemi dal as në Bujanovc, as në Vraj, as në Nish me vra kërkonin. Kemi luftuar në trojet, në shtëpiat tona. Fillimisht kjo gjykat, se është bë, besom nganjëherë po më keq dhe po i shikoj njerëzit kur flasin në për debate, a janë në vete, a i kanë 4 vjetë klasë shkollë të kryme. Thojnë, e kanë bo vetë. Unë jam fut dhe e kam pa qysh i kanë kidnapue, do më thonë, shërbimi sekretit cijës, qysh i kanë kidnapue, si kur lepujt, një nga një i kanë kidnapue kriminell të luftës, Mladishine, Karagjishine, dikon e kanë zanë të peshkimit, janë dalë pa thesin kokë. Shiko, ajo gjykat do të themelohaj. Me apo pa ne. Këta burra kanë thonë ne do ta votojmë, sepse po na ngjitet një njollë e madhe. Mua vajza eme ka ardhur kajt në Austri, ka hënë bab, po thonë që ushtria çlirimtare, unë isha krenare e kisha këtu ushtrinë çlirimtare një simbol, më thanë ushtria çlirimtare ka nxjerr organet serbe, ka bë transplantime, ka shit. Dhe neve na kanë gjitë një njollë e madhe, edhe ku? Në Këshillin e Evropës. Do me thanë, Serbia ka punue për me ikë përgjegjësive të veta, për me shpëtu dëmeve të luftës, masakrave, dhunimeve që i ka kryet pa numër të në Kosovë, ka rrit me bon për me gjetë një diplomat zvicran, me shfaq ato në Parlamentin e Evropës si shqetësim, edhe këta burra kanë thonë, stop, ne do ta lajmë vetën, sepse ne si kemi bon këto krime monstruoze, nuk lejojmë këtë dëmë këmi në mëgjit, sepse ne kemi qenë ushtri e pasë çlirimtare, s'kemi vra fëmijë, s'kemi vra gra, ne kemi luftu vetëm kundër atyre që kanë përdor forcën kundër nesh.
Dhe doli krejt diçka tjetër. Ra ajo komplet. Ra shtëpia famoze e Po shtëpia verdhe, atje në Shqipërinë Borrell. Ra ajo akuz komplet, vdiq dik marti, u shu ajo punë krejt. Pra, kjo gjykat synimin e ka pas krejt diku tjetër dhe tani merret me krejt diçka tjetër. E mos harrojmë, janë bë padrejësit mëdha ndaj çlirimtarëve. Janë denu komandant luftës, për njeri thotë e ke vra, po emnin nuk e di, po vorrin nuk e di, po eshtrat nuk i di, po e ka vra thot filani, ka majt burg në Kosovë njeri, komandanti i luftës. Edhe ne jemi Po edhe këtu këtu e ka ndodhur, paguajtur. për fat keq kemi edhe raste të tilla, po Gjithashtu veç pak më ndërlidh, faktikisht problemi është që ajo gjykatë në po vajtohemi është jo e mirë për Kosovën, edhe su duhet me ka neq, për mendimin tem. Pse na nuk arritëm, aq gjatë kur e pam, edhe kemi ditë se nuk jemi bashkë pa dishëm, po dhe njerëzit e Kosovës, politikajt e Kosovës, kanë qenë dhe të dishëm që diçka duhet me bë. Një hetim për këtë luftë duhet me ndodhë. Qëri që ka boni Serbia? Pse nuk u formu për Serbinë, aja gjykata se dani përmeni gjykatën e Hagës edhe ata komandante e Kroacisë. Ajo është diçka krejt një formë tjetër, se ajo edhe komandant tonë ka pas në Hagë. Haradina e Lima e ka ndalë pa fajshëm. Mirë, po kjo gjykatë, kjo është monstruoze. Se kjo formuar, për shembull Serbia ka formuar një gjykatë speciale në shtet vetin, edhe i ka marrë dhe aty këtu sa për sy faqe, i ka denue, i ka edhe u mbylla e punë. Te na nuk kemi pas guxim as kur ajo, mi bo një gjykatë brenda për brenda Kosovës, kemi mujt në i farforme në monitorim të huaj ka pak. Në monitorim, po jonë, beqenë krejt huajt, gjykatëse, prokurorët gjitha, edhe nuk ishte ekzistua e gjykatë. Po ato gjona që ka ndodhë. Tash është pyetje pse shteti i Kosovës nuk po mund bën kur gjë. Na mujmë me thonë që ka dojmë, mirë po, ka forma, ndoshta mundet me bo ma shumë. Mirë po, aty, që që di unë, ekziston një budget, ekzistojnë advokat, ka thuhet, mos u përzihenin në gjyqësi, ajo gjyqësi është e Kosovës. Tash po të intervenon shteti, forma na shta për me i monitoru një farë forme, mundet me pas, mundet me u formu ne, me u pagu ne e kip kuta dione, mirë po mune mendoj që ndikimi i qeverisë, si kësaj që ka qenë, si janë saj që vjen, kush do që kuft, është shumë i vogël. Shaban, vetëm e Kosovës këtë gjykatë nuk është. Ne, shiko. Po ne dim, ta arsitoj pse. Në moment që atje dalin dëshmitar anonim, dëshmitar të mbrojtur, që nuk ju dihet identiteti. Edhe thojnë, është vra filani, edhe njerëzit të thjesht, edhe njerëzit që sot kanë lind, do thotë në luftë kanë qenë ose fare degjël, ose nuk e din si kanë qenë, që është punu me bashkëpunëtorë, që kanë qenë njerëzit, jo bashkëpunëtorë, por njerëzit që i kanë shërbyje direkt aparatit dhunës, direkt servisë. Ka i ri që nuk e din. Nuk ka i burgosur politik. Ne kemi pa edhe në debatet televizive, edhe në emisionet televizive, ku janë ftu njerëzit që kanë folë për dhunën njerëzore, përbare, që e ka bon udhva përmes shqiptarëve që i kanë shërby udhves. Prandaj, kur thuhet është vra shembull Selim Brosha, është vra i tjetri, Agjencioni Kosovar i Inteligjencës ka mujt direkt gjykatës Hagës me i thonë stop, këta njerëz kanë qenë përveç bashkëpunëtorë kanë qenë vetë udhva. Zdaliti më falë, për shkak të ndërprerjes mund njep, edhe kemi edhe një ndërprerje shvet. Çka mendimi ju, çka kish mujt me bë, ose çka është dosh me bë për momentin qeveria? Për mendimin teme vetë një unë që njoft pak rrjedhat edhe mundësit e një shteti, një lloj gjykate të tillë, e cila u themeluan nga institucionet e Kosovës, na pedim që s'është e Kosovës, po në dokumentacion është e Kosovës, gjykatë speciale e Kosovës, që është jashtë teritorit Kosovës. Ai territor konsiderohet si Kosovës, a ka sheja, s'ka, na tash mujmë me diskutë të natën, po në dokumentacion edhe në rregullore është një gjykatë e Kosovës, që është në Hagë. Po thojnë nëmën popullit. Nëmën popullit. Po refash, Shaban. Se tash parlamenti i Kosovës me mbitë edhe deputet e ka miratuar gjykatë një herë. E vetë një mundësi, do me hanë metodë është që ndoshta me provue, po e shumë një radikali që atëherë bijmë na i qesin ashtë edhe
një paketë sankcionesh tjera, me provu me zhbo që kanë provu atje në Zanzibar, ku kanë mënu një unë kam një pyetje direkte për të drejtë. E dyta veç edhe një minutë, e dyta për mendimin tem është kanë mujt vetëm një monitorim që qëta njerëz mës nuk e shtrajtu sa t'jenë që aty. Një monitorim ndërkombëtar për mendimin tem që ajo është i vetmja mundësi që mund të shteti me bo, ose me provu në parlament me zhbohat që është e pamundshme. Të dy ju jetoni dhe veproni këtu në Zvicër. Keni kontakte me edhe të huaj po dhe me Zvicranë. A ju ka rënë ndonjëherë, pasi jemi këtu në Zvicër edhe kem kërkesa po dhe pyetje nga shikuesit, me të huaj apo Zvicranë lidhe me këtë çështje që janë njohës politikës, çfarë mendimi kanë pasur, çfarë kanë thonë? Unë po flas për veti, jam politik që gati 20 vjet, edhe kam kontakte shumëta edhe në për asamblet përgjithshme të Partisë Socialdemokrate, edhe në për debate ndryshme. Ajo gjykat, kur flitet në rreth në ngusht, po them, edhe për Zvicranë është e pa kuptim. Është absurde. Unë s'po du me përmend emra, se ato janë biseda, nuk janë konë zyrtare mirë, po është absurde. Qysh e keni leju më u bo? Pse u bo, është tepër e pa kuptim. Gjykata e Hagës është gjykatë ndërkombëtare, e cila për krime lufte ku dhe qofshin ato. A kjo gjykatë, kjo është monstrum që një farforme, një komunitet, vërtet speciale. Edhe një krah, edhe një mesh speciale, tepër speciale. E pa. Nuk e di, a isha më herët në transmitim, po isha duke folë. Pra, atë unë nuk po kërkoj që qeveria ta shkarkoj. Po s'paku... është pyetje shumë që po duhet të dëgjoj edhe nga ana juaj. Kontakti që keni me Zvicranët ose pikërisht këtu do të dalë. Shiko, me të huajt kur bisedojmë dhe ju themi se është gjykat që e kemi bën vetë ne, atëherë thotë ju mundi edhe me që bën. Po ne nuk shkojmë nga ajo që ta gjbojmë se po ikmi na përgjithësisht, jo. Vetëm që të ketë fair play, që atje të respektohet e drejta njeriut, që të mos trajtohen ata njerëz si kriminal pa asnjë argument, që të mbahen që 5 vite Baca Jakub 10 vite i ka burg politik në sisteme në burgjet jugoslave. Edhe 5 tani 15 vjet i bën burg politik, edhe një gjë. Habitën gjithë huajt kur e diskutojmë këtë me kakon pas rast. Sepse kjo gjykat, do thot thirrës si gjykat e Kosovës, po zyrën ka në Beograd. Të gjitha argumentet që i ka marrë, i ka nga, domethënë, bija sërbe, ish UDB-ja sërbe. Gjithë njerëzit e mirë paguar, njerëzit e shpirtshitun që duan t'ja bojnë njergat dreqit, djallit. Do thot, për një pasaport që e merr një shtet dikun në Evropë, ka pranuar, ka dhe tjerë që pastaj nuk përgjigjen për të kthy përgjigje, për t'ju kthye, domethënë, me dëshmi. Mirë, po unë ato që ka thash, shteti i Kosovës me Agjencionin Kosovar të Inteligjencës është dash për persona specifik që janë personat mbrojtur, kur thuat se kanë bra këtë është eliminuar gjatë luftës, ka dalë vetëm pak. Ai njeri që mua më ka thënë po shkojmë pauzë dhe mi ka marrë qest, mi ka mbyllë në fjok, më ka lënë varë si të burgosur politik dhe nuk jam i vetmi. I kanë trajtuar njerëzisht dhe gjithë kanë qenë udhbash me emër e mbi emër shqiptar. Dhe ata dikush i ka vrarë. Nuk ka pas nevojë Dan Kosumi, shembull gjatë luftës, e kam arrit me pas pushkën e vete, e kam takuar filan udhbashin që më ka keq trajtuar, unë s'kam pas nevojë me shku me pyet krerët e UÇK-s, ata hjek që ton. E kam pa që hale është bashkë me ta, hale po çon ujin mullit tyne, edhe një gjë, na i knojmë kong sa dush Shahir që komandant Zahir Pajazitit, e knojmë Adem Jasharit. Në Hagë para ty nësi shasnjoni me pakon gjallë. Bol ka vra Adem Jashari, e bol ka vra Zahir Pajaziti, ja ka që thesin e kumpirat e shpije gana, po këthej është tokë bukës, bol i shërbeve dreqit, këthej ka na, jos po këthej na, prite plumin. Dhe thot, na i duam vetëm dek një qis janë mes nesh, edhe i kemi hero. Po këta gjallët, ja, këta ka vra shqiptar. A ke i veç se i ka zbulu disa raste, tashme, që ende kanë bashkëpunim me bien serbë? Po pra, për dit po i zbulon. Është edhe një karakteristik e fundit tani. Shkon edhe flet zyrtari që ishte bashkëpunëtori i zyrës për Kosovë, ai flet në Hoqja, ku ishte ajo te Rahoveci, flet edhe që unë organizat terroriste u shkën. Po ka dalë veç pak.
Po, a jemi në ato nejtë dorë të kryq, kur e shohmi që komplet UDBA sërbe me bashkëpunëtorët e saj, me hyzme qartë që po shkojnë atje dhe po thojnë këta janë organizate përbashkë kriminale. Nëse krerët e UQK-s në Hagë dënohen si organizate përbashkët kriminale, edhe lexon komente futesh në rrjetet sociale shqiptare, ishe me emën, e UQK-n e ka qit aty, thojnë, a u kalpshin atje në burë këta që atje kanë venin, ka dalë edhe zyrtarët sërbë thojnë nesër, UQK-ja ka qenë terroriste. Po nëse nesër këta dënohen këta burra, si organizate përbashkët kriminale, e diti që Serbia e ka hapin tjetër me njëherë, sepse Serbia punon në plane afatgjate. Ne menojmë sot që do të bëjmë me kuvendin. Serbia mas 100 vjetë me në ku do të godas, si kun lojnë në shahë. Nesër Serbia, kur ta fitoj kjo dhe denohen krerët e UQK-s, inshallah jo, sepse nuk kanë asnjë argument për të denu, po nëse denohen, nesër shkon me hapin tjetër Serbia. Stop. A është shpall, shtet që e keni njohë ndërkombëtarisht Kosovën, po, prej një grupit përbashkët kriminal. Do thotë, ne po na kontestojnë nesër edhe shtetin, dhe ne nuk po e dim çfarë rreziku jem. Unë për vete, nga ky moment, domethënë, nuk njehem rahat, edhe habitem çish njehet secili shqiptar, mos me kanë nesër në protestë në Gjenevë, para këtë mos me kanë nesër në Strasburg, mos me kanë nesër në Hagë, mos me uqu nesër në Kosovë, mos me dalë veteran në rrugë krejtë, me thonë stop. Kjo gjykatë është fashiste, është kriminale. Në momentin protestat, a është rrezik që edhe tashme edhe për ngjarjet e fundit më zhvilluan ndonjë protestë, ndonjë organizim? Atë sot durojnë shqiptari, sot durojnë mërgjimtarët, tashme janë gjithë dhe shumë në gjendje. Ka ardhur deri në fyt. A është rrezik për ndonjë organizim protestës? Unë besoj që jo. Unë besoj që po edhe janë shumë prag. Se shqiptarët faktikisht nuk më merr mendja se për shembull për gjykatën speciale atje, ne nuk dim kundër kujt me protestu. Kundër këtyre që s'po bojnë kur gjë. Po, tash me protestu kundër qeverisë Kosovës, qeveri nuk kemi, na nuk kemi qeveri. Momentalisht s'kemi. Jo kemi. Qeverin detyrë dan. Po qeverin detyrë, po marrin vendime, po marrin. Po, ai nesër me i dal me shku te qeveria, thot më vjen keq, po na jemi në detyrë, nesër ana ashta si jemi. Nuk më ju bëj zgjidhje, as nuk më ju dho përgjigje, se s'kam. Apo kupton? Gjykatën me shku me në Bruxelles me protestu kundër gjykatës Hagës, ata thojnë, çka keni lyp këtu? Ju vetë keni formuar. Shkoni atje po. Po. Është shumë e komplikuar kjo çështje për që ata nuk mua më merr mendja. A për gjendjen aktuale në Kosovë nuk më merr mendja që mund të dikush me i mobilizue njerëzit me dalë në protesta. Sepse janë qatë shumë të orientume në për parti politike, janë në atë formën, po thëmë, ta përqojnë militante, ku ta diju në shka. Mirë, po qatë shumë janë njerëzit të implikuam edhe të fokusuam partit vetë, ku i takojnë, që e lonë vendin onash edhe lidhët për vetë vendosje ose për lidhjes demokratike ose partisë demokratike. Qëto është defekti më i madh te na. Sepse na thonë, ai keni thonë, me i najt besnik partisë. Jo, më nësë po i rriu në besnik partisë, absolutikisht. Nëse kom qenë unë 5 vjet, 10 vjet një parti politike, e cila si ka pru vendit kur gjë të mirë, po se votojnë as rrinë atë parti. I thom mje keq të kom përkra, kom shpresuar. Jemi dëshmitar se në kalunën ka pasur edhe pazare tash në quajtëra politike. Po që se ka pas, pa. Pse nuk po arritën tash? Nuk janë mshefta. Shiko, te pazaret e mshefta është luhet loje pistë. Pse s'po që tash nuk Shiko, luhet loje pistë. Se ka ndodhur më herët, ato janë pazare, tavolina është kafes. Do thot, shiko, Shaban, votomati mua krye kuvendarin se unë ta çoj vllahun ambasador. Kjo nuk është fair. Qashtu konë. Se kjo është pazar. Qashtu ka ekzistuar. E po nuk ban ajo. E tash tash edhe një gjë, po të kishte filluar në fillim, shembull, është okay, po në gjithë lojës nuk mundesh ti më ndryshu sepse nuk e lejon kushtetuta. Absolutikisht. Edhe për shembull sepse tek këto msheftat bëhen pazare. Edhe pazaret kuptohet që janë Unë jam i bindur që me pas dashur Albin Kurti dhe që tash me bu pazare politike, motje kish me kuvendin edhe qeveri. S'ka dash, s'dan me bo. Heq, i ka thonë lidhjes demokratike, hajde se ju unë po thomë për ta, a është që ashtu asë është, s'po du me i gjyku asë njën në parë. Mirë po i ka thonë ti, me argument, i ka thonë, ti je pak ma pak gjunaqare, për mendimin e tyne, se partia demokratike dhe AK-ja, edhe pe bojmë një bashkëpunim, pe bojmë qeverinë.
Edhe po ja fut një apet sikur herën. Tash aty nuk dihet, po. Mirë po, këta nuk po dojnë, a pazare politike ne patëm rastin me Duda Balin. Aja ja lype një komun, tha nëse ma bënti një komun boshnjake, po vëjku i thamë vjen keq, se komun së mund formoj, se informu 11. Për para, që i kom lyftune, dëmë të shtetit. Po. Edhe ajo shkoj... Që ose janë pazare politike, ajo është princip që unë shumë e adhuraj, princip ju me bo pazar në dëmë të shtetit për një ministria, për një qeveri të ardhshme. Shaban Albini, vetëm të mirë që ja pranoj, me rajt nuk ka rajt kur gjë deri sot. Ka thonë se një flamurin e Kosovës nuk e një, se një shtetin e Kosovës nuk e një, nuk e një institucionet, nuk e një, zbatu shtrikur, i ka luftu të gjitha, nuk e ka njoft as Rambujen, as Parisin, as Vienën, gjitha ka qenë kundër, ka thonë zbonat kur gjë, prandaj kur gjë s'ka rajt. Ky edhe sot kur shkon kuvend, e qet aty flamurin përpara, si bajraktar se ky gjoja i vetëm pas ka dek për flamur, s'pas ka pas, as adem të maq, as nuk pas ka pas burgosur të tjerë politik, ky e qet flamurin aty përpara, flamurin kombëtar, do thot as nuk i quhet himnit në kom. Me këto që po e thëmë tash, unë vetë kum hangër qytet për flamurin kombëtar, për himnin kombëtar shqiptare, nuk nuk ndërhoqës ka pak në qyteli që besa, se që ajo ka qenë në opcion në alternativ në kohën teme, po sot, që shka thoni madhi akademik Recep Qosja, ata që nuk do të pajtohen me një shtet shqiptar, let mësohen me na pa me dy. Pra të hujt, na kanë danë 5-6 copa, nuk kanë dash një Shqipni jo të madhe, për natyrale që shka qenë, letë mësohen me na pa që besa, vetëm një populli pa kulturi, pa edukat rrinë robni, sepse një populli emancipum robnin nuk e duron. Ma para që e des, se sa me duru robnin, se nesër kur të vedisohet, edhe i popull Macedoni, edhe i popull në Greqi, edhe kudo shqiptarët du të më quhe me kalzue që Greqia është shtet evropian. Nuk gudzon më folas, më mësu gjuha Shqipësh. Që gudzon e me ndodhë një shtet evropian. Ne e bo padrejsi shumë të mëdhaja. Prandaj... Padrejsi e mbo, edhe tashme edhe në Kosovë. Padrejsi... Edhe në rastin e fundit Maqedoni me emrat e qytetit dhe fshatrave... Pa tjetër, po i ka kontribu dikush, ka shku ka qitë, ka pak benzin në zjarë, edhe është përzije në zgjedhjen Shqipni, është përzije edhe në zgjedhjen në Maqedoni. Qëllimi ka qenë me luftue faktorin që e ka pushën, qoftë në Maqedoni, qoftë në Kosovë, pse e din vetëm ata, historia do të tregoj pse, por që nga pas lufta i kanë luftuar në format ndryshme, duke i qujt hajna, duke i qujt kriminellat, duke i qujt grabitës, zhvatës, gjithë qka i ka qujt. A është punu diçka pas lufte? Po qysh është punu më rëvla, po kejtë që kjo qka është punu, e që kur po vinë të hujt, që e kanë pa Kosovën mas lufte, kur po vinë të hujt, diplomat, po habitin ata, kryqohen, thojnë o Zot, paski punu, paski jesë. Këta thojnë, jo, e kanë shkatru shtetin, a ka mujtë më punu më mirë, po qysh, more, s'ka mujtë më punu. Po Shabani si prind edhe Dani si prind nuk zohet me të arriturat e fëmijës, vetë se ka që be po hale më mirë, e lema shtetin tonë, a ka mujtë më bo më mirë, shumë ka mujtë më bo më mirë. Pa o bo mirë, qysh më so bo mirë, një historit njerëzimi, shqiptarët nuk i kanë pas kur punë më mirë, si shqiptarë. Tashme edhe Mitrovica është edhe më mirë, është edhe suvereniteti edhe më mirë. Nuk është më mirë, duket, sepse e ke pa në pasqyre, ti mundesh me pa vetën edhe si Luan, po ti si e Luan. Mitrovica tash është më mirë, për shkak se kemi qenë, unë kam qenë edhe më herët, edhe tash edhe në vitin e kaluar. Nuk është mirë, ajo është e përkohshme. Suvereniteti veç pushtrit edhe po... Ajo është e përkohshme, e di pse? Në momentin që sërbet lokal atje dalin në zgjedhje, ky i kanë kufijat i din. Ata i fitojnë se janë shumis, ata i fitojnë prapë uniformat. Në moment që dojnë me vesh prapë uniformin që kanë vesh, e kanë njoft. Në moment që një pakic kombëtare e vesh uniformin e shtetit tjetër, vetëm ta çoj mendimin deri në fund. Në moment që e vesh uniformin e shtetit tonë, ai po ta pranon shtetin. Ti ja kujton që s'kan mujt komandant që me ju gra me qitën në kollashin atje. Po ju kanë thonë të hujtë, duroni pak, leni populli, le ta pranojnë shtetin, le ta pranojnë sovranitetin, shtrijet janë që të kufinin, ka dal vinë brazi. Ata letë mushen haram. Pse? Populli vetë mushet në ta dikur, lutet me ju bo dikush diçka. Kur të mushen haram, qka bojnë ata? E bojnë banjsken. Në gjdo pushtet ka mujtë me bo banjsken, se cili pushtet kish, sepse pushteti edhe ushtria, edhe policia nuk janë as të Albinit, as të Ramushit, as të Hashimit. Ata janë të Kosovës. Ata në gjdo moment që të kishë ndodhë banjska, kishin intervenue. Është saktë, është edhe vërtet sepse edhe kanë tentu, pas luftës kemi pasur dëshmitar, edhe
Kush i fiton zgjedhjet, jo vetëm një gjë. Kush i fiton zgjedhjet në ato zona, nesër kur të mohen zgjedhjet lirë. Ai fitojnë serbët. Po, gjithsesi. Kur të fitojnë serbët, e marrin gjithësorin ata. E marrin policinë ata me shumicë, janë shumicë, janë sa Qyretani, na shqiptarët në shtëpijet veta, banesat veta. Patjetër që kthehen. Po gjatë ato, secili vetën e merr, nuk mundet kur kush më ia marr dikuj. Ju kanë marrë edhe në Serbin Prishtinë, edhe në Serbin Gilan, ju ka marrë edhe në Shqiptarin Mitrovic, janë bëhë këto gjona. Çështja e Mitrovic nuk relativizohet kallaj, se çështja e Mitrovic me të vërtet ka qenë oazë e krimit. Patjetër. Edhe jo më thon pak, po unë kom qenë ditën më kritike kur u bë ai muri i famshëm nur që kanë dashur me bë, me dorë teme kum fotografue, atë ditë kom qenë aty. E mi krahasu unë atë ditë me sodën, është diçka si ku nata me ditë. E dyta, na kemi një frigu në pisho edhe në për debate televizive, njerëz ndryshëm thojnë, ju është se nuk rrenë kështu se kur të bëhet, kanë më këthuja petë. Jo. Gabimi maj madhe u konë, aja marrëveshja që u bo, ato rojet e urës që më kanë përcjellë muë, edhe më kanë frigu edhe kom pështu një farforme për i tyne, se më konë veç me vizitu, kur gjas, veç kom dalë për qef, po aj qefi pat më dalë edhnem. Ato rojet e urës që i kanë rujt me vite, edhe kanë pas veç një fikaq, që thëmë na një filikaq, na të gjunë popullore që, fiju ka bo, u bloku krejt veriu. Ajo konë oazë e krimit që nuk ka ditë kush që ka përbën aty. Aty kanë qenë edhe sërbët në aqë shtypon, sërbët kanë qenë, jo shqiptarë, prej vetë tyne sa ju konë i detyruar, deshte ti u konë si fëmijë, si grua, si u dasht me dalë anë rrugë atje. So kanë mundur qeverit e kalume... Qeverit e kalume, qeverit edhe ato në shta këshin mujtë. Me pa pas kurajon, edhe me dasht ka pak mu... Nusë më paprish me Amerikën, me Europën, qashtu. Po ata s'kan dasht, ata kanë zgjidh ato, jo meqt, ka dole se meqt herë dhe kur da, nuk ta dojnë pashqes të mirën që ja dënë të vetë vetës. Një mojnë e dojnë mirë, po herë dhe kur dhe dush me qpurë pak. Na po shkojmë shembull, Lidhja Demokratike u munu me atë politikën paqësore, i dha mediatikisht Kosovë shumë bujt madhe, ndërkombëtarisht u ditë që po bëhet presion, represion, mirë po mos del kjo ushtria qëllimtare me liftue. Rreziku shumë i madh konë, që na ishmi met në i farë martese të dhunshme, por edhe një 50 vjetë, me Jugoslavinë. Po, mos dilke. Do me thonë, ne patëm një model që pak pa qpurdh, e një fillim me na quë terrorista, ushtri qëllimtare tëna, po me gjithate, aja që e vendosën, e boni luftën edhe erdhëm ku erdhëm. Edhe këtu ka mungu që e kurajo, edhe qeverive të kalume, kënë shku ka pak i në kanë ngacmu, po si ka s'kalu situata, të hujtë moni se po bëhet nomi, jenë të rjek. Kjo qeveri... Në qeverit e kalume ka pas edhe deklarime, po edhe fjallë për ndryshim... Me falë krejt atë pjesë. Me falë nuk i di, përse për ndryshim të kufive. Po dhe? Edhe qëka ka të keqë aty? Po, muna... Shiko, që shohën e tash. Të gëzohesh me majti zubin po tokë le Posaviqe, ata 90% janë sërbë atje. Të gëzohesh që pe i monti ata edhe s'ta njohin kur shtetin. Ata kur s'kanë ta njohin shtetin. Ata janë qaqë njerës që, okej, mund paraqiten paqësor, e shohin që i kequ pushte gata atje, i kequ tenkat, e kequ autoblinden edhe nalën. Ata si popull. Po e kanë, për mas shpinë e kanë, nënën Serbi e kanë ata. T'i lomna Presheven, Medvegjën e Bujanovcin, t'i lomna atë pjesë shqiptarëve në Serbi, t'u mënu me i majtë këta që s'kanë me na njoftë kur, e shkojmë, e qesmi se jo janë konë thikat mbi tort, jo ka pas monda Kosova, jo... Ka dale se nuk e ka njës, hashim tha që luftën, me i falë toka Serbis, po e ka njës me i largu edhe e ka largu krejt Serbin. A i ka dasht, do me thonë, okej, po e bojmë një marrëveshje, mi e epti muë këto komuna shqiptare që janë shumis, Bujanovce, Presheve, Medvegjën, i merti atë pjesën që në kohë Trankovicit për me bo një farë balancë, një farë baraspeshe, po jepmi Kosovës, Krajinës autonome, po jepmi qito 3 komuna, jo pse jemi dorsh lirë, po pja marrë shqiptarët me bon demografikisht, Kosovën ma pak shqiptarë, pe jepmi qita sërë kënej me bon një farë
peshe, ka Mitrovica, si qendër industriale, ku dione, që në atë kohë, kur Serbia s'ka marrë kredit, penën shkru me hyri i Trepqës, do më thonë atë kanë lojna të mençme që i ka ba Aleksandr Rankovići me titën. Sot, do më thonë t'i thush tradhtar, ashtu më thashë që se tha, që to komuna, që si në kanë tonat, po e shohmi që janë problem, si kur një lopë që ja kemë një kumon të madhe, sa herë ta tundin kokën, e ban dangalang, kur rahatli s'ki me pas. Edhe po thot, nuk pejlam kiamet zotit atje, pa drejta elementare, shkollime ku dione, me drejt përdorimi flamurit, nuk pejlam ata shqiptarë. Do më thonë, qka ka të keqe këtu me i marti ata shqiptarë në gjijun tonë, e me i dhonë këto pjesë që kur rahat me ta s'kemi qenë. Ajo për mendimin tem u kon një loj tepër e rrezikshme edhe dëmshme. E kish pranua dikush ato? Sepse problemi është që me Serbinë pezom, më u pas do ato pjesë, po më u do qaq vija etnike, që me të vërtet këtë shqiptarët me ikne, vetëm pjesa sabë me tanej, po ne njohem Serbinë. Serbia kur me ato 3-4 katunet atjetit nuk ish pajtu. Unë e kom po, u kon rasin ashta, unë kom linë fshatin Murgull, komunës Podujevës. Fshati Murgull i komunës Podujevës diktetin fshatin Zhiti, është Murgulla, është Breca, edhe tanaj vjen fshati Zhiti, diktetin Zhiti ka posa i kufinat. Do më thonë nuk u konën pyetje veç ato 2-3 katune. Kur ti kishia e thik që ka thonë Albin Kurti, që nashta u konë termjoj i sakt, po ka mujtë me thonë vija. Ato e pralla populiste, sa me që plunë. Po, mirë po, Serbia nuk na kishë lonë neve me ato 2-3 komuna atje, me ato 2-3 katunet, Leposav Levishit. Po, tjetra kënena, në tone kemi po. Serbia dhe Rambujeka do është ka thonë milion që ka shmi trupa ushtarake, policore në Kosovë, po ka thonë faktori i ushtrisë lindare në Rambujeka këmgull ka në jo, nuk i duhe, nuk i lon, ka këmgull do me anë me pas... Për kundra ze ka në nëshkrue. Me ato 2000 trupe ka në nëshkrue. E di pse ka në nëshkrue. E di pse ka në nëshkrue. E dija mua ka në nëshkrue da. Se njeri maj fort, sekretarja shtetit i ka në nëshkrue se na im shumë, na përbojnë tonën. Po, unë nëshkrue me qatë 2000 trupa. Po, unë nëshkrue edhe me të drejtën e referendumit, me drejtën që shqiptarët me pas drejtë vetë vendosje. Do me të amon vetë vendosje, hakikati jo pralla. Po veç për fat keq, po thom, për fat mirë, se jo të keq, po për fat mirë, nuk ka nënshkru Serbia. Pse s'po thua edhe një gjanë, Shaban, e kështë kënaq debatin. Pse s'po thua fati mirë që s'ka qenë Albini atje bashkëpunëtorive tonit, e sot ishmi një republik motër e Serbis, po ka qëllu Hashimi edhe këngulli atina sot jemi shteti pavarën. Unë ka matë një mendim tjetër. Shteti pavarën, se me pakon, unë e kam pas djallin e miqë, sekretari Bajram Kosovë, do thëmë publikisht, ka qenë atje sekretari. E a diti që asë një kafe nuk e ka pi zonja Albright, pa Hashimi. Mëngjesit. Sa herë që me pi kafe në mëngjesit, e ja djallë janë, edhe të i thonë, bëhë i meqër. Bëni këto gjana, bëni se ju e keni bese, ne e kemi fjallën. Diti që, do me thonë, kur është këthyje prej takimit me Albright, me thonë, u bon, qka? Betoni me, s'po përmeni, janë nëse këtu, ka lirës, pastaj që shahet nëna, lirë, shtrejt, e ka nënshkruë. Edhe, Hashimi është e që e ka marrë, e ka cëptu, e ka grisë, ka në jo. Edhe ata ka në stop, ne flasim me faktorin ushtarak, jo tjertë. Se po të kishë qenë atje vetoni, ka qenë vetoni, po ta kishë pas edhe Albini, sot ishmi një autonomi e gjonë në kohë të Serbis. Ato nështë ta jemi njerëzit... Po na peshomi sot që hotu bo, na peshomi sot që hotu bo. Mirë po aja u konë një fat i malë për neve që Miloševići s'ka në nëshkruet, se nuk e di që shishim do, me qatë në nëshkrim. Edhe fajtor po i bojmë, ha? Jo, absolut. Fajtor, jo, po... E kuptoj këtë temë është... Do më honë, u konë një Gratsk, që na shta ishmi dalë, por na pom, na shumë mire pom, që krejtë Serbia u heqë, do më honë, forcat serbe u heqën, për shkak që Serbia nuk pranoj atë marveshje, që u konë, jo e mirë bashkë për neve, po me mirë se heqë, me mirë se heqë. Shumë brava për shkak se kemi disa pyetje tjera për gjendjen aktuale që jemi këtu, sepse ajo është diçka që është diskutuar shumë herë. Kërkon ashta një debat tjetër. Ma gjë, aja është temë vetë, muna me thonë, nuk mjafton kjo kohë që kemi rezervuar për sot, po sepse kanë qenë shumë edhe kanë dëshmuar shumë njerëz kush ka qenë, kush nuk ka qenë me uçkën. Po na po kthehemi prapë të gjendja aktuale që na si mërgjimtar, po edhe tashmë që në koha pushimeve mërgjimtarët që jetojnë dhe veprojnë në
diasporë tashmë janë këthy në Kosovë dhe përshohin gjendjen aktuale që nuk është e mirë as ekonomikisht, as kanë shumë ankesa, shumë vrejtje. Ju nuk e di, e keni qenë në Kosovë apo ju? Pres me shku në mesin e muaj të arshëm. Atëherë kur të ktheheni, Unë e javën e ardhshme kismet. Inshallah shkon mirë. edhe në javën e ardhshme, kështu që kur të ktheheni Unë shkoj çdo mas pakti çdo 2 muaj shkoj. Po, atëherë po shkoj shumë në Kosovë dhe shumë edhe bona Bani pas ka punë një mirë. emision Mas pakti, drejt po për them, drejt. shpesh edhe në prej zonë 2 Kosovës. muaj ka shkuar. Po, atëherë takohem në Kosovë pasi që kërkëm Kismet. tret në njëjtën kohë dhe shumë Shpresoj uroj gjendjen që edhe t'jemi prej. mirë që jemi. E pim ka i kafe në qendër Prishtinës edhe shohim gjendjen A aktuale. vjen Mitrovicë? Edhe në Mitrovicë, po, po, na me gjithë që. Bushtrisë Kjo i kemi mundi afër. shkoj Ja, unë e kisha thonë me pinë Bujanos, në qendër Bujanosit, ose të Presheves. Ja, ose me shku në Medveqe. Po na bjen atëherë me shku Hajde, tjetër hajde. vete. Me lëshu Kosovë. Ja, shkoj me shlirojnë edhe ane. Ha? Ka shumë. Edhe atje do t'i vjen rani. Unë nuk e bëj një ftesë për Mitrovicë, ju tani ku të Unë pa hezitim me marrë ftesën, me mirë presë. Ku ishin në Kosovën sot, sotri Haliti? Po Kosova e ka perspektivën e vetë gjithsesi. Na jemi në zhvillim e sipër, jemi një vend i bukur me resurse natyrore, me rinjt mrekullueshme, me popull pozitiv, shumë pozitiv. Tashtu do skandale politike ka pak që po na ndodhen e këtu, na duhemi me kon pak, mos me pa krejt gjonat veç zeh, se këtu kalojnë, kalueshme edhe ato parti politike që na kanë shtyqe, po them që 4 muajt e fundit, pej që janë licencuesi deputet, mos me pa krejt gjonat e zeza, mirë nuk është heq, nuk kanë bo mirë absolutikisht, edhe kanë me pas përgjegjësi, edhe individuali, inshallah që tash gjykata e merr në i vendim, edhe një meni përgjithësi pak individuale, se mja u djeg pak mandatet, mirë po, Kosova e ka rrugën e vetë zhvillimit për para dhe unë shpresoj që Kosova nuk ka me shku larë, ka me u bo si kur Zvicra e lakmueshme me jetue. Ka ku që kanë thonë këto, Beli dhe Kadri Veseli, ishë parlamentarën, të ka qenë parlamentarë, krye parlamentarë dhe ka thonë që kanë bo si Zvicra. Në disa pika po pajtojnë edhe ju me zotëri Kosumin. Po na shumë shpesh Po. Shikon na Unë kam një pyetje edhe për juve, e njëjtën sikur për zotëri Halitin, ku e shihni Kosovën sot? Sot nga larg, nga Zvicra. vetëm duhet mendësia e atyre që e kanë marrë mandatin obligim me i prik këtij populli, sepse deputet o punë e madhe. Ti përfaqëson 10 mira vete që ti kanë dhënë votë. Që ata ta ndryshojnë mendësinë, ta shohin njëri tjetrin si vëlla, kundërshtar politik patjetër, po kundërshtari politik ai sjell të mira, sepse ai të godet aty ku ti si je mirë. Ai të godet aty ku ti je tu çaluar, ku ti shkepon, ku ti nuk je mirë. Edhe ty duhet me dal gjumi, jo me thonë tash po më kundërshton ai, e ka marrë mik, me urrej deri në vdekje, po Kosova i ka, si që tha dhe Shabani, tona mundësit, tona resurset, qoftë natyrore, qoftë, ne flejmë, edhe një gjonë se, apshe që kemi shumë çka me thonë. Ne flejmë, do me thonë, mbi pasuri nëntoksore. Edhe e diçka është e dhimbshme, e dëgjova para se me ardhë këtu tek ju në emision, një biznismen kosovar, i cili ankohej për shtrejtimin e rrymës që do t'i bëjë edhe të dalën tregun e lirë, që thoshte dola, unë po më duhet me përdor atë agregatin e madh, sepse herë është, do me thonë se unë nuk jam njohësi mirë elektronik, herë është pak e nuk e qonë, herë është shumë e tepron, u gjithmonë të ke duhet me gjithë zgjidhjen time alternative, edhe në anën tjetër tha është edhe dhimbshme që unë më duhet me ble qymyr pej Serbia. Edhe unë me ta e pyetje edhe moderatori tha, çysh qymyr pej Serbia? Ne që jemi veni 8 në botë duket që radhitemi që kemi lignit. Tha po, tha blejmë, tha se ja ka shkut kekua, kush, ja ka shkut kontratën, aty në mijës përmajsore, tha dhe unë tha blej prej Serbia të në gjellë. A ka me dhimbshme kjo? Do me thonë, inshallah, uroj që populli, do me thonë, bedisohet, del në rrugë një dite, edhe sikur ku kam pa në cilin shteti, i merr ato konta dhe bërlogë dhe kap deputet pa blefshëm, hudhin to dhe gjuj jashtë, le të vinë 3 vllalle ta marrin shtetin se nuk është der gjaku për anarhi e me bon kush çka dojnë. Këtu duhet me i pri popullit vëlla marr e mirë e me i shfrytzu tona këto të mira që i tha dhe Shabani që i ka Kosova,
e me që Zotri Kosovën Kusumi, është mirë e marë. Pozita sot ka 48 deputeta. Mendoni se ka popullin prapa? Dhe pozita është me adopt se pozita përandaj edhe nuk ka menduar kjo që ju për mendonin që po thuni ose që po lutni. Shiko, në zgjedhjet e parafundit, kjo elit politike vendosja pa fitu 51%. Në zgjedhjet e shkurtit tani, kur u mbajtën, 100.000 vota i ka më pak. Dhe më hanë, ranë 21, i humbi 10 dhe nuk janë pak. Populli vedisohet, populli është uragan, populli beson, ka besuar që e kanë tepruar ata më herët, kanë besu që është mujtë më bo më mirë, pak e ka bo propaganda, pak rrjete sociale, sepse shiko, ne si popull jemi të prirë, ma shumë mi besu një rrenet të keqe se sa një tregimit mirë. Ne nuk, jemi të prirë me i besu, dhe do më thonë, i vjen funi një ditë populli qohët. A mendoni se opozita duhet bashkohet në një parti, koalicion për ta mundur edhe vendosin? Po ne thirremi si shqiptar që do më thonë jemi më pro-amerikan edhe habitna me vetë që nuk i marrin të mirat, për shembull një shtet aq i madh i ka 2 parti, Demokrat Republikan, te ne merrem men, idhnona tash me Shabanin edhe dalë bëjnë një parti në veti. Idhnohet prej Lëdëgësnjani, këse ne bën një parti. Idhnohet prej Pëdëgësnjani, këse ne bën një parti. Idhnohet prej Vetëvendosjes njani, këse ne bën një parti. Kjo, fjala parti është fjalë greke ndarje. Do më thonë, ti nuk bën kur gjë me ato, ti e damton elektoratin, sepse asnjëherë tani nuk mundesh me bën vetë, po, nuk janë për më bë këtë ashtu, po kanë mjaftuar me kanë 3, maksimumi 4 parti, jo më shumë. Zotri Halidi, sa është opozita e fuqishme dhe si është duke penguar ndërtimin e qeverisë së re? Për shembull, LDK-ja refuzon qeverisë me vetëvendosjen, PDK-ja po ashtu. Po faktikisht AKY-ja edhe ashtu, Nisma ka treguar gatishmëri, po jo ende. Faktikisht opozita e dim që është, ata bilen zgjedhjet e kaluame që që në konë euforike, po sa që është lidhja demokratike, prej 12%, po, dojke kanë pas mendu që i rrinë dikun jasa vetëvendosja ja pak më shumë, që për fat të keq nuk duhet ashtu të jetë. Domethënë nuk u rrit, po nuk u rrit aty që mi sfidu lëvizjen vetëvendosje. Domethënë ajo jo, vetëvendosja nuk i ka hup 100.000 dan, vetëvendosja i ka bile pak më shumë me numër të votave se para se në ardhi kanë gjetë 100.000 vota i ka të humbë me llogarit me përqindje po ti nëse i ka 100 ai ka pas 100.000 vota i ka. Domethënë herën e kaluar pas ka pas gati ato 500.000 zemra që i lyp. Jo, 51, shiko 51%. Tash i ka pas 410%. Numri i votuesve ka qenë kësaj hovi më i madh. Lëvizja vetëvendosje ka numrin afërsisht njëjtat vota sa i ka marrë para 5 viteve. Po, si patën rritje këto tjerat pra. Po patën rritje se numri i votuesve u rrit, apo kupton? Po 100%. Po ka ra numri banorëve të Kosovës, më Jo, po numri i votuesve ti veç shkohen statistika. Ne gjithë jemi thirrë që jemi 2 milion banorë. Unë tash nuk e kam numrat e Sa sa ose vota të mërimtarëve shumë. Po dikun 380.000 vota i ka pas vetëvendosja para mandatit para Qisihovit. Nuk ka me i pas mo. Domethënë nuk ka huk vetëvendosja, apet i ka marrë njëjtit numra. Nuk ka me i po pas. këta janë rrit më shumë pe rritjes votuesve. Sipas disponimit që shon popullin ne janë, nuk ka me i pas mo. Edhe nuk është pyetje cilla parti, po për momentin, është mendimi jam, nuk ka parti tjera që i denoj popullin, sovrani i denoj, jo na. Sepse ky rreti. Unë thënë do ta bëj bashkimin kombëtar. Unë do ta luftoj krimin. Unë do të bëj asnjë si ka bën. Thoj kusherita dhe vllazërit janë për dasme, ky i ka fut kreti ka nepotizmi, korrupsioni është maksimum. I ka vjedh, domethënë me rezerva shtetërore, me krimin në ekonomi, e ke krimin energjetik. I ki mafinë energjetike, domethënë tona zezat e mujshme i kanë bën. Hajnia i kanë rënë moje. Këta kanë vjedh sa 40 Dani, ato janë fjalë goje po nuk i përgjigjet më rreth prokurorisë, i thot eja nuk i përgjigjet, nuk shkon, nuk edhe ka të drejtë. Vetëm te kry çet pjesë ku ka shto rrumbullakue. Faktikisht na bëjmë me thonë çka doin, po momentalisht nuk ka alternativë më të mirë. Se kush? Se lëvizja vetëvendosje. Jo. Edhe ata 3 herë domthon një herë mundet me mrajt. Jo, e ke Bedri Hamzën, i cili me shifra me fakte. Po përmendim emna. Po lëvizja vetëvendosje në 2019 e fitoj shumicën. Jo absolute, po fitoj. Rajti, si mas teje.
Për që ta jupi tash një U shumë vota. prish koalicioni me LDK-n atëherë, dul s'dytin vota, i fitoj 51%. Po se na jemi popullin atë Po qovë. dhe, edhe najti 4 vjetë plutën për shtetë që asë një nuk mujti mi majtë, edhe mas 4 vjetë dul apet partia me madhe. Dhe ma nuk mundet bërë njëri 3 herë me të rajt, një herë të rranë. Po, rrët popull, rrët, se A na jemi do gati çka ma shumë se militant, rrana. shiko, na jemi militant që jemi të prirë me i besu rranës, vëlla. Edhe momentalisht fatkeqësisht nuk ka alternativë që e sfidon vetë vendosje. Ja, ka. Po ne po mdan. Ka. Ajo Lidhja Demokratike në ato më shpresuam që do të rritet, ajo menzim rritin 18%. Partia Demokratike ka njerin ma dur, njerin ma të mirë, njerin Ka, ma papërlim, ka, njerin ma dilem s'ka. që është i Zoti. Pas jallanë votat popullit. Jo, kanë mjallon. Ha? Kanë mjallon. Herë do kur do po, Jo, kanë njëherë mjallon. për njëherë do Kanë mjallon sepse nuk heset ma me këtë klas politike, me këtë klas inatqore. Këta janë fëmijë të rritun keq. Këta janë inatqore të keq. Këta din me urrejt deri në vdekje, këta nuk din çka ka drejtimi i shtetit. Të prish me Shtetet e Bashkuara të Amerikës, të prish me Shqipërinë, të prish me kod do O vlla, nuk shkohet ashtu. Unë është i kundra këtë botës më kthye se je shumë i vogël. Jo, be Ti qysh me po do, ti me marr majën e lapsit në globin e tokës Kosovën me nxjerr gjon me një majë. Edhe ti i bën karshillak Amerikës, i thonë që Ama qysh po dokët s'na ka prish me Amerikë beda? Po, qysh. Valla qysh po dokët jo. Po na Po bjen tanka bash sot për unitin ka të reja në s'ka Kosovë. qari pa ti pru se i ka njerëzit e vet këtu, e ka bën stilin këtu. E Gjermania që sa vjet o shtet edhe i ka njerëzit e vet, i ka. Ama i neve po na i bjen, jo është 30 vet. Popullit i Albinit, ata popullit i Albinit, jo Albinit. Populli Albini po ju dheq. Ajde mirë. Albini, qeveria, institucionet e pavarura të larta shtetërore kritikohen ashpër nga partia në pushtet, por edhe nga presidenta. Përse zë Guzumi? Presidentja që i ka, domethënë, është si një organ që i ka shumë kompetenca. Jo veç me najtë me base hirë, ka mi 30 e kusur kompetenca, domethënë, është dasht me kanë ma e gjallë, po si duket, është të e këshyrë interesin e vetë, tash me mujtë me ba dhe një pazar prapë edhe për një mandat mund shumë. Po besoj që, si thash, nëse shkohet në zgjedhje, sepse pafundësisht nuk mujnë. Unë që shem të e pa këtë inati, jo 29 herë, po 490 herë kanë me shku me që inati që shem të shku. Nëse presidentja nuk i drejtohet kushtetuesës me thënë që ka për ju bëjmë, do më thënë këta, tu e shkel për ditë kushtetutën, tu e komentu që shpëdojnë, do më thënë, nenet e kushtetutës, a i thotë kështu, këtë jetë kështu, do të më shku në zgjedhje tjera. A pajtojnë për zgjedhje të reja? Do të më shku në zgjedhje tjera. Duhet. Po, se populli i ka pa, është arë deri këtu populli, din të shkaj voton. Në lidhja pajtojnë edhe jo që të shkujnë në zgjedhje? Po, faktikisht Kosova nuk ka luks me shku që do të 4-5 mujnë zgjedhje, mirë po, që shpo dokot dhe qëtash, fatkeqësisht nuk ishte regula kushtetuese në qësi e rasti që ishmo veprue, mirë po, ndoshta zgjedhja ma mirë edhe ma e drejt për me i legjitimue edhe njëherë, kishte me qenë zgjedhjet e parakoshme. Apo, qështë? Zgjedhje të reja. Zgjedhjet jashtëzakonshme i bjen kjo, faktikisht. Unë për mendimin tim, zgjidhja më mirë është që se kjo u kriju një fara mullie. Në kohën e zgjidhjeve ka një farë konkurrence, egër, akuza kundër akuza, tash prapë i të naonve, që faktikisht nuk duhet të ishin në gjuhën politike, për jasë një lideri politik. Se nesër e lutë. Po, mirë po, problemi maj madhe është që tash ka hi një ngarq politik me inati s'du të me pas politik, për me luftu tjetërin. Inat du të me pas për me punu ma mirë, e me fakte, e me pun me bind, edhe me mujt tjetërin, jo me fjallë e me akuza. Edhe ndoshta pastrimi ma e mirë kimik i kësaj politiket aktuale, kishë me qenë edhe njëherë shkurja në zgjedhje. Që populli me dalë shumë ma masivisht, jo 50% e popullit me fjetë, e tonë kohën në rrjetet sociale me sha, dalin 50% e votojnë, tash qaj fërtali, qaj 1/4 e voton njënën parti, krejt këtë pjesën tjetër e votojnë, 50% ka nejtë në heshtje, uroj që dalin ma shumë, dalin 70%, dalin edhe ta votojnë duhurin,
Unë për veti nuk kam inatin asnjë. Që është- Unë do është- kisha shumë i lumtur që këtu me folë për sukseset, qoftë Albinit, qoftë kushdo që e ka udhëheq qeverinë, tek e funit ajo është kryeministri jam, more vëlla. Le të ma udhëheqin mu drejt e mirë shtetin, ta shohën prosperimin e shtetit tem, ta shoh tu avancuhet, tu e pranu bota që është të hecë mirë, unë e knoqna, isha ardhur me folë për të mirat e si thash në fillim. Ka me folë edhe për të mira, po, Unë e kisha zotëri, menduar po. që me i sfidu partitë politike që tash, megjithëse nuk kish rregullore, fatkeqësisht, ka qenë më e mira e mundshme me shkuën zgjedhje të jashtëzakonshme. Edhe atëherë ish pani me kush pra, çka është, do apo qije. kush e ka për krajen. Tash jemi këtu jemi. LDK-ja thot kurse si me vetëvendosjen. Vetëvendosja thot kurse si me PDK-n. Po me ka me bën këta. E pse LDK-ja thot Pyeti, thirrri pyeti. sipas ju, Po i ka mashtru, i ka prejnë be. ju zotëri Alidi? Unë besoj që Lidhja Demokratike është ndame. Nuk Aja është vetë si mendimi, parti, po. Është brenda për brenda, mendimet e Lidhjes Demokratike janë ndame, Ka janë në preferenci, heshtje, po, ka fraksione, unë e di që janë të paktën janë 3 fraksione, brenda për brenda vendosjes Lidhjes Demokratike, po, se na çu po, se na tash lidhjen Albini, jo. Se 4-5 Lidhjen Demokratike e PDK-s. njohmi na mas miri, se jemi rrit me ta. Edhe për fat keq ata nuk kanë rrinën heshtje një dorë, një fraksion thot kurse si, fraksione tjera rrinën heshtje, qyrin çka po bëhet. Për që ata është kjo frika e votimit msheft e partisë, edhe Lidhjes Demokratike, edhe Partisë Demokratike. Nuk ka frikë, bre, që ki- Shaban. Po pse pra s'pe votojnë? Se sa rregull. Po Gjithë loja s'u punësh me ndryshu rregullin. Jo. Po, edhe që, për shembull, këta pjallë zgjatin jetën Albin Kurtit që 4 muaj. Kime pagu Se- kafe tash Sepse- kanë lyp Po, këshilla shtesë, domethënë tash Po. kanë shu. Kur dalin që në gjysë lojës nuk ke drejti me ndryshu formën e votimit. Kime pagu kafe, ta kemi pagu drega. Gjykata kushtetuese nuk e thash. Jo e tha. Jo. E po tash. Edhe tash. Njeri është që shka që. Po, edhe tash Po, për shumë- shembull, ato qeverinë e Albin Kurtin mundet veç kuvendi mirëzue. Këta nuk po dojnë me themelu. Po t'ja sfidon Albin Kurtin. Themelu kuvendin edhe rrëzue, sfidue. Qysh e shpjegon Shaban, thot i kam votat për qeverinë, po si kam për krye kuvendare. Po i ka, se a di për çka? Se qeveria është biznes. Ato mund të Parlamenti nuk është biznes. Për çfarë tash? Jo, Shaban. E në biznes mundesh me Jo, bë Shaban. koncesione. Si ka për qeverinë, prandaj se bon, se si ta bojnë këto më njëherë duhet. Zotëri Kosumi, e pse vetëvendosja nuk bën koalicion ose marrëveshje me PDK-n? E din ata mas miri pse. Ju çysh e keni? Po i friksohen se shiko, mas pari ata nuk kanë ekspert as në fushat ekonomisë, as në fushat drejtësisë, as të energjetikës. Total janë me mungesë dhe njerëzve Po dhe PDK-ja nuk është e gatshme Ja, me po, koalicion i- me vendosjen ose marrëveshje. PDK-ja nuk ka thonë asnjëherë që nuk bëj domethënë koalicion me për në të mirë të shtetit, me cilën do partisë tek e fundit, ata nuk janë armiq, janë shqiptarë të Kosovës. Ti s'ke qari nëse 50% nuk dalin në votimin, që ata 50% E pse nuk u shpërndan që taku po vota. atëre zotëri Membli Krasniqi me Albinin kur i ftoi. Po nuk shkohet kjo, kompromisin, e di qysh kompromisin duhet me kuptue, duhet me dhonë mas pari për me marrë diçka. Nuk shkohet kompromis, hajde konë që shtonë mune, ajo nuk ka kompromis, ajo është diktatur, ajo është diktat. Do më thonë, 49 herë, pe provojët 50-ën. Ajo është diktat. Po ta imponoj une, ose ki me bon, që shtonë mune, ose ajo nuk është kompromis, ajo është diktat. Tashme, veç kemi ardhur fundit, po kam disa pyetje që du mendimin e secilit për juve për mënyrën më të shkurtë mundshme dhe si mërgjimtar. Jo më si një çështjes politike, normal që kjo edhe ka të bëjë edhe me ta, po si mërgjimtar, duke parë parasysh se na në Kosovë kemi ndjenjat, edhe pse jetojmë dhe projmë, e tharëm edhe më herët, dëgjojmë shpion, tratar, zhvatës, shitokave, korupcion dhe shumë shprehje tjera që dëgjojmë mbrana partive, mbrana udhëheqësive. Ju si mërgjimtar, si e ndjeni, edhe pyetja është shumë pak e komplikuar për shkak se nuk di si me formulu kur i ndëgjojnë gjithë këto gjëra na si mërgjimtar ose të paktën ne që jemi ardhur më vonë, por ju që keni kaluar më shumë se gjysmën e jetës në mërgjim pa dashje dhe ju pa dëshirë, sepse na mas luftës muna me thonë që kemi ardhur shumica me dëshirë, ju pse kemi pas
ndonjë Patjetër, dhunë po. apo me ikë për dikujna. Po qashtu është na, po flas për veti, kur kemi ardhur atëherë para luftës vitin 88, ku marrë mas pari si student atëherë. Po. Dani ka qenë ekonomi, në juridik, unë kom qenë ekonomik, do më unë afërsisht, atje si jena në juft, po që aty jena konë bashkë në fakulteti, kemi pas për bashta, edhe kemi mbet për fat keq ka gjatë, këto terme janë shumë të neveritshme, për mendimin tim. A ka asove primesh, po, ka, 100% ka. Po, ato nuk janë me i fol politikajt, e me i fol në për fushata zgjedhore, e me i fol në për studje televizive, ato janë Sidomos kohën e prokurorit. fundit, muna me Po. thonë, goxha ko, po në studio televizive janë të përdorur më të madhe. Ajo është degradimi më i madh. Po e helmojnë rinin, Po e helmojnë po e helmojnë rinin. popullin. Ti tash si të hapsh televizionet, gjitha kanalet që unë i kam të kapshme qëtu në Zvicër, Edhe pse kemi të gjitha. po, unë i këshyri që ato kryesoret, këtë Shkriju vërët, mundësia, këtë duga gjenera, këtë adiju në qëto kryesoret, mirë po qaq janë të degradu e rinin, as ka kun program kulturor, as ka Janë të kun hasmëruar, edukues, të hasmëruar. janë të hasmënuar, ullën si kur unë e dani që jemi ullë kështu, po normal që na kemi mendime ndryshme, po na nuk dumi, na dumi me dhonë një mesazh Bravo. të kulturës, një mesazh pozitiv. Ky me thonë mendimin e vetë, ani se mendon ndryshe shumë mirë që dikush mendon, e s'mendojmë gjithë njëjtë, mirë po janë të degradue rinin e poplën e Kosovës Vetë fakti me që ju ula këto ju debate. ofër nuk ju hina mes tregoj diçka. Për me nda. Për me nda, se më Shiko, ndryshon. nëse mujnë me marrë fjallin, unë tek e njëjta pyetje, nëse jemi krejt në fund, unë e kisha dasht prej zemre, me thonë, uroj që ai popull atje mrenë në Kosovë. E ata përfaqësues popullit ta duan venin që shedojmë në Gorbeqarët. Dikush mund të pej poshtë me ai marrë ti me koni mirë s'kishe ik, ne kemi ik, po kur është dasht më kthyje, më ja kthy Kosovës me të mira. Qoftë me një luftën, qoftë se lufta nuk o bon veç me krizë, më duhet edhe me financue. Qoftë me i lanë familjet, shumë e komandantat. Ata po thojnë që ju nuk mundi me dash më shumë se na që Shumë e komandantat që janë rënë luftë, janë vrarë luftë, si Agim Ramadane, janë sali qeke, familjet i kanë lënë, i kanë sot në për fëmijët e familjet jashtë, komandant Kumanove, janë kthy, kanë përgjegjat dheut, ju keni përgjegj me qoftë financiarisht, qoftë sepse ne e dojmë atë vend. E kemi, unë shiko tash, pa modesti pe thom, edhe nuk më vjen marrë me pranue, unë e kam hup jetën time vlla. Unë nuk i tham e arritu pse kam marrë këtu, i kam jetën e sigurt, kam me hangre me pi dhe kam me bleni kerë, kam me jetu mirë, e muj me marrë një kredi, e ku di unë muj me jetu, jo. Unë e kam hub vetën time, sepse i kam marrë 5 fëmijë, i kam pru, i kam shkep në për Evropë, edhe ja kum falë Evropës. Unë nuk kam fitu kur gjë, nesër kur kthena jam i huj edhe në vend timin, sepse edhe shoqëria ime nesër është zbesi, tha ma heret para se të vinëm dhe Shaban, mas 35 vjetës se ke pa një mik të jajtë bëhat i largët. Po, uroj që ai popull edhe njerët, edhe ata politikan të mbledhen men e ta duen venin që shedojmë ne Gorbeqartë. Jo veç ne, që kanë dasht, historikisht Gorbeqartë, sepse të në lëvizjet, ndryshimet, rilindjen, qoftë rilindjen kombëtare e kanë bërë prej mërgimi shqiptarët e mërgatës. Prandaj uroj që të bëhet mirë edhe që në herave tjera të vim për flasim për gjanat mira, për prosperitet dhe të harrohet kjo anë e keqe e këto ngërçe pa nevojshme. Po prap të kthehemi vetëm të një pyetje sa i përket Mitrovicit, sepse kemi disa reagime edhe për të urat e fund, 2 ura që ndërtuan. Sot realiti shpejt në mendim t'juin. Po unë ato ura i kom dëgjuar vetëm për mediave, edhe ajo ura Shkojmë Kosovë, vizitojmë bashkë po edhe tim tani gjithçysh patjetër kena me vizitue. Cilën do t'i bini? Po. Në ato të majtën, anë djathtën, anë të mesme. Unë i njoh ato ura Momentin është xhamia. mesmja. Po si ndërtua letë. Ko xhami, jo ato tjerat ekzistuesit janë edhe afërsisht e di ku po bëhen ato dyja, se kum ko gjatë lidhje me Mitrovicën. Nuk po të lonë me përdor ato të mesme, ti po i bën një anë një këne. E që kjo ura e mesme, kjo është një po thom një çështje që kërkush nuk mundet me ta sqarue pse u bua e urë aq e famshme, kurse njerëzit kalojnë çdo ditë asajde. Mirë po nuk guxoj ti më hap, ti na e dim janë 2 gur aty në Fontullës që ndalë, edhe domthon çata 2 gur janë bë aq monstrum që mos më hap. E të lonë tash me ndërtu tjetër në nëse?
Po për ndërtojnë, da. Ato po Aja unë më mendoj nuk është se shumë problem, unë me lana si Janë mbledhur në shkrim me peticion kundër? Jo. Janë Për mbledhur. fat mirë, për Janë fat mbledhur mirë, në shkrim jo, me për peticion. fat mirë nuk ju kanë përgjigj sakt. Okej. Po. Kanë Kur tentuar. jemi të ura me në fakt do të më ndërhyj këtu. Po. Pse mund me lana dhe shesh, sikur Prishtinë për shembull, përvarim Rama është vetëm të zgjatë sheshin, zgjatë ta zgjatin sheshin, sheshin edhe po. Mitrovica e Veriut edhe Jugu dhe të bashkohen. Edhe në shesh. ky për mendimin tem është, krejt njerëzit mund me thonë është nashta për pojena politike, nashta për diçka, për mendimin tem është vendosmëri që na Mitrovicën nuk e lëshojmë me asnjë çmim. Kush tha që du të në lëshu? Zoti Kosumi ju për këtë 2 urash, shkurt nëse ke mundësi. Nuk kam koment. Pajtoni? As pajtoni. Nuk kam koment. Në rregull atëherë, po ta bëj pyetjen tjetër. Cili sipas ju do të ishte koalicioni më i mirë këto parti që janë tashmë? Parti që të ndërtuese. Ato parti që i kanë ditë me bë luftën, kanë ditë me bë paqen, që i kanë ndërtuar këtë Kosovë që është sot që është, me institucione, me ushtri, me polici, gjitha këto i ka gjetë dikush gati, gjitha këto i ka luftu dikush, gjitha këto i ka sabotu dikush, gjitha këto ja ka kryt gur ministri i punëve të brendshme policisë, kësaj policie që krenohet sot në të. Prandaj, duke e pa që numrat nuk i kanë, 2 partit, PDK janë ato që janë parti shtetëformuese, kanë legjitimitet, i kanë pri edhe në ditë të keqe, i kanë pri edhe në ditë shtira, edhe din me pri prap, që është më smiri. Zotri Haliti, ju duhet vendosja me udhëheq shtetin edhe një mandat paktën, po edhe pse? Vetëvendosja gjithsesi, po për fat keq nuk i fitoj ato 500 zemra që i lypi, se vetëvendosja u duft patjetër edhe një mandat me bërë. Larkoft. Kështu që Sepse, shemi... po, me veç 2 argumente të shkurta, sepse, jo që e du unë e ku me ditë sa, ose antari vetëvendosjes nuk jam mirë, po, politika momentale, jo, mirë po, ata erdhën në pushtet herën e parë me një koalicion të brisht, u ankun, na boni LDK-ja, na boni kjo. Erdhën e bon 4 vjetë, u ankun e gjetëm gjendjen kaotike, patëm barjera, s'na lan, ku vedi qka, e që kjo mandati qëtash, kur t'i shkrye, që të nuk kanë pas mu argumente. As vetë vendosja, po dhe populli kish pa me të vërtet, a janë që ata që qa bon, e qa po dojnë me bo, apo nuk janë, edhe me u menu për një alternativ tjetër. Problemi është Se Shaban. politika Problemi e definitivisht mështinë me besu edhe mu është mirë një me ilonë edhe një mandat. Edi pse? Me shtimë mu është haram, se këta me hajnijën mu është deri këtu. Po aty ta najnë varët. Shiko, kur në verë, po kanë problem me energji, do më hanë, kur sa industria dojnë me javnu drynin, dojnë me i marë materialin mashinerinë me i quosën Macedoniës në Shqipni, shkak që ju pa mundësohet, do më i pagu këto sene, po ndimën që do t'ju bëhet puna, kur sot asni kilovat se prodhon. Këto ankesa, këto friga e në konë edhe për ndimën, po asni dimën nuk me të më parrim të isat. Okej. Ta shumë si që jemi, se ishen ju një koalicion? Momentin si jemi, është, për mendimin tem, ka mundësia ndryshme, ato ka propozuar lëvizjave dhe vendosje që për mu kish me qenë zgjidhja me mire mundshme, se vetë vendosja pajtona me danin që nuk kanë pa tjetër profesionista në të në fushat. Kanë në fushat ndryshme të mirë, shumë mirë, po jënë gjitha fushat. Lidhja demokratike, me dasht, ata me dasht, se për mua janë njerëz një farforme dinja për mrapshme për nuk o gja mirë, se i kemi përjetu në kurën tonë. Se këta fëmijaqat e vetë vendosë. Këta, nashta me këta fëmijaqat, ata profesionistat e këshin gjithë një valojet për bashkë, edhe këshme hecë. Unë e mas shumë të jëmë gëzue, edhe këm pas një shpresë shumë të fort, kur ka bo lidhja demokratike, herën e parë, koalicion me vetëvendosjen. Këm flajt një anim mu i ditë qa që rahat që këm thonë, kena mu kënash 4 vjetë. Profesionizmin, politikën, edhe ka pak rebelizmin, edhe hecim për para. Në konë politikanët, në konë edhe pak patriot. Mirë po, pa tjetër. Jo pak, po du të në konë shumë. Mirë po, pjesa tjetër, qysh po dokët, është edhe karta tjetër, që nuk ka me konë shumë e qëndrueshme, po, si mas gjitha gjasave, qeveria do të formohet me vetëvendosja me partit shumë të vogla. Që s'do të kanë jetë. Nuk besoj që kanë jetë gatë. Që s'do të kanë jetë gjatë hish. Që kjo është verzioni jam i mund shumë që ka më u bon.
Edhe shpejt i ka tashmë më. veç që erdhi fundi dhe krejt në fund kam një pyetje pas që janë edhe zgjedhjet lokale, ku ishin i Kosovën mes muajit tetor pas zgjedhjeve lokale, zotëri Kusumi. A mendoni që ka ndonjë ndryshim pozitiv apo Uroj që të dilet në zgjedhje, të votohet arsyeshëm, të votohet më i miri, të mos shikohet me patjetër militantizmi edhe ai nati partijak, mos ta votoj Shabanin, veç se është në filan partin, po le ta votojnë kandidatin më të mirë, i cili komunës i bjen gjanat më të mira, edhe i cili komunën ka ditë me drejtu mirë e marë. Populli du të me pa edhe blokadat, bojkotet, mos ndarja mjetëve që ju kanë bo partive, veç si ka pas vetë partia që e ka drejtu deri tash, e që po e mon peng shtetin, do me thonë, është mirë populli me sankcionu edhe me mshu prap, duke mos ja dhanë votën, partisë që nuk i kanë imu kryetar që si ka pas vetë. mendoni edhe në zgjedhjet lokale? Po thuj se 80% komunave i ka pas të humbuna. Për mendimin tim është, një pjesë jam shumë në krahun e Donit, dhe më thonë, në për komuna, na kemi edhe një provoj, një kulturë shumë të mirë të komunave që o konë befasi, kur kanë fitu kandidat që si kemi përit hesht partive ndryshme. Dhe më thonë, komunat, edhe është mirë nëse e kanë gjithë vedije, edhe zgjidhin kandidatin i cili e qënë komunë, i sjellë mira komunës. Ato akuzat ju ka nalë, jes ju ka nalë, ata thojnë nuk kanë bë kërkesë, këta thojnë na i kanë nalë, po dalin fakte për shembull ai atje në Bej ka bë kërkesë për ato qerdhat, ju kanë leju, këta thojnë që komuna X ka bë kërkesë, na pa bë kërkesë, nuk shkojnë me lut. Mirë, po pavarësisht për këtyne gjonave, komunat, unë ju kësha dhonë një mesazh kush të më dëgjojnë për këtuhet me zgjidh më të mirin, jo partijak. Pa marrë parasysh se komunan e njeh individin shumë mirë. Për shembull mua, si Shaban, individi çka mund të bëjë pa partinë? Individin komun mundet këgja shumë me bëjë. Mundet me bëjë dhe popullit. Mundet me bëjë popullit nëse i merë votat. Mos jep votat atina që nuk po të animon kryetarin që ti pe votan. Mos jep votat. Sankcionohet, denohet. Edhe nuk ka lidhje cila partia apo kandidati se në komuna. Pjesëmarrja në zgjedhje, masivisht kishte. Pjesëmarrja në zgjedhje, unë e kam një frikë shumë madhe, po tham si individ, e kam një frikë shumë madhe që njerëzit qaq janë zhgënjye me këto loja politike që kanë me thonë hajtë të marrën atë formën popullor që hiqë tyne, se tonë janë njajtë, të thëjnë qafën. Inshallah nuk na ndodhë që kjo, se që kjo kishte me qenë domi ma i madhë që i botë Kosovës e qirë rjedhë pe që soj gjendje politike të qtashit. Atër kriza është e pa evitueshme, do më thonë krizë politike. Faleminderit, nëse nuk keni diçka me shtu për fund. Ju falenderoj për ftesën, uroj që kemi kontribuar sadopak me menimet tona, ne jemi gjithdijshëm, po ato që ka na preokupon, jemi mundu me thonë ashtu që shëndjem, ju falenderit. Falenderit për ftesën, shpresoj që të kemi kontribuar sadopak në opinion, që të bajnë pak, të marrin pak ideja, të marrin pak kulturë debateve, edhe ta dinë që politika është konkurrencë e jo luftë. Nuk di edhe sa guxoj me rrezikum ju lan ose me lan musafir tjerë do të më fut në mes. Me Shabanin, me në lanë të natën që ka që kemi nuk e qojmë magat. Na si jemi po këgja moti, njihmi shumë moti kështu si persona, po më uposin apo mos edhe aktivist. Unë besoj se unë jem Llapjan kë Karadak, Gollak, unë besoj që mu taku nëhet me danin një gjygym qaj nuk na del. Ja, be pas sharkina. Pra më në dhone me i vushtris. Edhe ti i vushtris, atër ish më shty. Edhe gjygymi. Atër falenderit shumë për pjesëmarrjen edhe kohën që kaluat me ne bashkë, shikues të nderuar dhe bashkëdhëtar të dashur, ishim bashkë me Shaban Alitin dhe Dan Kusumin në emisionin Rasti këtu në televizionin Syri në Zvicër. Kështu që kaloni mirë dhe mirë ndëgjohuni dhe mirë pafshim.